topat e kaltërt, me qëse jemi detin, dërsa ju... Na në malj, në borë, masje... Me vetë, jena masë shumë të malje. Ok, të më thonë, të mënyrë është loja. Edhe tash, dhe tëtë kejtë topat kami hargju, edhe të këshyrim se sa topa pi vendosi në këtë pakën e veve, ekipi që ka mas shumë të topa... E topa që vinë në tokë? Jo, ata nuk logaritë. Nuk mojnë, thjeshtë ngjyrat, neve na përfaqëson ngjyra e kaltërt, juve ngjyra e bardhë. Kështu që kënë kemi përfaqësus ne? Erzenin. Erzenin, Erzan. Atëve kemi aktorin e ndërrum. Se në rrëve ka vendosin. Okej, Erzan. Hajde. Hajde, Erzenin, bedojnë atë parin. Hajde. Hajde, Erzan! Veqë një shumë, jo shumë, Erzan! Shikun cufa, mi shtim tra. Ja, shko, dikush. Hajde. Erzan, mu se nga cufa. Në se shumë, Erzan, ma pak. Hajde. Qashtë, Erzan, bravo. Hajde. O, është kumë vot e bordha. Hajde, vot e katë një shkoj masë. O, njërit manit nuk të shtoj. Qashtë, hajde, hajde. Opa! Bravo, Erzan! Bravo, Erzan! Bravo, Erzan! Hajde, Erzeni! Erzeni, janë njëse me lujtë politikën. Hajde, ka dojle, ma ka dojle te qashtë. Hajde, qashtë. Pak, Erzan! Qashtë, të tëj, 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 Ma që i të njoja. Bravo. Bravo. Prit dhe shpa. Logaritën. Eqim këto që janë sipër edhe i numrojmë. O, vot e katunit për nëminojnë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 30 vot me e menur. Bravo. Në me dhullë. 3, 6, 9, 12, 14 vot me 6 vot. Pitohë. 5-5, u barazum, u barazum për nërbërë. Doja tjetër, doja tjetër. Ta shtetot me vitot.